Profesor Weiner nuk bie dakord me kritikat e doktoresh McCavrish dhe thot se zjerimi e adoleshencës, periudës adoleshencës, mund të shihet si fuqizim për të rinjt duke njohur ndryshimet e tyre. As long as we do this from a position of recognizing young people's strengths and the potential of their development, rather than being focused on the problems of adolescent period. Për sa kohë që, as long as ne e bëjmë këtë nga pozicioni I të njohurit të fuqive ose të anëve të forta të rinjve dhe potencialit të zhvillimit të tyre, se sa të përqendrohemi rather than, se sa të përqendrohemi tek problemet e periudhës adoleshencës. Fjallët e reja të raportit 85, adolescence, adolescence, vonoj, vones, delay, të qenit prind, parenthood, shtypër më vonë ose vonoj, pushback, perceptim, perception, perception, të qenit I rritur, adulthood, adulthood. Për kufizim, definition, I përshtatshëm, appropriate, artikull me depersonale, opinion piece, foshnje, infant, trajtoj si fëmi, infantilize, pubertet, puberty, puberty, hypothalamus, hypothalamus, qliroj qlirim, release, hypofiz, pituitary gland, pituitary gland, gjendra genitale, gonadal glands, si pasoj, as a consequence, menstruazione, menstruation, perioda, period, të vinë periodat, have periods, 13 vjeç, 13 years of age, në zyrtare, zjat, zjeroj, ose rrit, extend, piqem, në kuptim figurativ, mature, mature, përtej, beyond, në mënyrë efikase, efficiently, dhëmballa e syrit, wisdom tooth, del dhëmballa, come through, moment historik, milestone, përfaqësoj, represent, drejtues ose drejtor, director ose director në British, director ose director në amerikane. Privilege, privilege, ndodh, occur, occur, lidhje me një partner, partnering, gjysmëvarësi, semi-dependency, zgjeroj, rrit, shtri, expand, politika sociale, social policy, arbitrar, arbitrary, arbitrary, e tepruar, overly, overly, I kufizuar, restricted, në ditët e sotme, nowadays, përshtat, përshtatje, fit, presidenti zgjedhur me vota, president elect, pediatri, pediatrics, përfshi mbuloj, heq, cover, cover, cover expenses, heq të shpenzimet. Marë parasysh, take into account, dispozita ligjore, statutory provision, supper, ose kur vjen puna te, in terms of, nën 25 vjeç, me përkujdesje nga autoritetet lokale, care leavers, ngrihet deri në, goes up to, sigurim pajisje, provision, fibroza cistike, cystic fibrosis, sociolog, sociologist, merë form, ose formohet, shape, pritshmëri, expectation, thelbësore natyrshme, intrinsic, rritje, growth, në mënyrë të pashmangshme, inevitably, mbaj, mirëmbaj, maintain, zjeroj, broaden, fuqizoj, empower, empower, njoh, pranoj, recognize, përsa kohë, që, ose përsa kohë sa, as long as, dhe fuqi, force, strength.